Përshëndetje, të nderuar shikues. Sot do të flasim për nyjet limfatike. Shpesh prindrit shqetësohen për disa gjendra të vogla që i dalin fëmijëve rreth qafës dhe me të drejtë me rakosen. Nyjet limfatike janë pjesë e një rrjeti të sistemit limfatik që ka të bëjë me shkallën e infeksionit. Lokalizohen kryesisht në qafë, ato janë porta e parë me cilën përballet mikrobi para se të hyjë në gjak. Masia e tyre është rreth 2 cm, janë të buta, elastike, nuk kanë ngjyrë, lëkura mbi to është normale. Zakonisht janë në pjesën nën nofulla ose në të dy anët e qafës. Shkaku kryesor, si që tham, janë mikrobet. Mikrobi futet në tek bajame, në fyt, në hund, në vesh, ose mund të vi edhe nga një gërvishje, nga një infekcion lëkure. Më rrallë mund të ndodhi nga gërvishja e maces, e kafshëve shtëpiake, dhe nga disa mikrobe, disi të veçanta që quhen mykoplazma. Infeksioni që ka tendencë të kaloj në gjak, luftohet në përmjet disa qelizave, antikorpeve që ndodhen në këto gjendra limfatike dhe vazhdon për 2-3 javë dhe zhduken vetvetiu. E tham, infekcionet mund të jenë virale ose dhe mikrobike, e cilësojmë këtë, sepse infekcionet virale shkaktohen nga mikroorganizma që nuk kanë nevojë për ilaçe, vetëm mjekim qetësues, ndërsa mikrobet luftohen me antibiotik të grupit të ceporinave ose amoksicilinave. E veçanta e mykoplazmës, si shkaktar të zbadhimit të gjendrave infektive, është sepse këto nuk luftohen me grupin e ceporinave ose penicilinave, por janë një grup tjetër ilaçesh, makrolidesh, dhe zhduken mbas disa javësh pasi trajtohen me këtë mjekim për katës. Në qoftë se këto nuk kalojnë për disa javë, atyre duhet të mendojmë se mund të kenë një origjin tjetër, tek tuberkulozi është disi rrallë, por që vitet e fundit është shtuar në Shqipëri, mund të jenë dhe për shkaqe të jo infekcioze, për shkaqe inflamatore, dhe këto janë shumë të rralla, kolagenozat, sëmundjet e indit lidhorë, që japin zbadhim të gjendrave limfatike të tek fëmijët. Tjetër, do të thosha, nëse këto gjendra limfatike zmadhohen rreth mezenterit, që është cipa që mbledh zorët, mund të shkaktojë ndimje barku disi të lehtë ose mesatare me zmadhim të gjendrave limfatike inguinale që janë në rrëz kofshëve. Edhe kjo ka mjekim tjetër, kërkon më shumë përkujdesje, vëmendje nga ana e prindis, sepse ndonjëherë mund të një ndimje barku që zgjat prindërve u shkon mendja direkt tek apendiciti dhe duke mos e informuar siç duhet karakterin e ndimjes, mund ta çojë fëmijën edhe në sallën e kirurgjisë. Për këtë bashkëbisedimi me mjekun, në drejtim të anamnezës, së historisë së smundjes dhe çdo detaj që evidenton tek fëmija e tyre t'ja referoj mjekut të familjes, ndihmon në vënien më të shpejt të diagnozës. Nëse nuk vije, nëse nuk kalon për disa javë, bëhen disa analiza të veçanta serologjike për të përcaktuar ndonjë infeksion të përgjithshëm, ndonjë smundje infektive që çfaqet me
zmadhim të gjendrave limfatike të zorve ose të barkut, siç mund të jenë brucelloza, toksoplazmoza, leishmanoza, smundje këto që përhapen nga qeni, nga macja ose dhe nga insektet që kanë pickuar më parë fëmijën duke shkaktuar kështu leishmanozën. Të gjitha këto janë vetëm një informacion orientues, por bashkëbisedimi me mjekun e familjes është hapi i parë për të marë, për të vazhduar më tej ekzaminimet përkatëse, siç e gjykon mjeku i familjes. Ju faleminderit.